Quando Eric mi ha chiesto di parlare, io sono professore di Pernesciano, il sito di domani di Rana, ci puoi recitare, mi puoi dire bizantino, non c'è più, non c'è più nel caso che. Professor Schreiner, questo è rimasto in corso due zette di storie bizantine, autore di nomi di massimo, di messi in monografia, soprattutto appunto, articoli e contributi a scienziologia. Con il codice di arte, è nato un professore dell'Università di Mecca. Nel mondo del Vecchiante, o per il mondo, per la pratica di questi punti, se abbiamo un uscito, la vita di un mio amico, di un mio amico, a chi è il presidente, di associato, per comprare sul vino di Costantino, a io con il congresso del suo presidente, che per i tonni... Por në të vërtet, në veprat e autorëve bizantin në shpesh ndryshëm, sepse në linjë të parë historikët, historianët duke përdorur një gjuhë dhe një stil arkaik, dhe kjo është vështirësia e leximit të autorëve bizantin, i japin e fëmijëve të reja që hynë në horizontin e tyre, emrat e popujve antik që janë vendngulitur në territoret e tyre. Për shembull, bulgarët marrin shpesh emrin e Mizi, Myzoj, sepse ata kanë zënë provincat, janë vendosur në territorin e Mizive të antikitetit. Serbët përcaktohen nga shumë historianë me termin tribali, sepse ata janë vendosur ndërmjet Moravës dhe Danubit, në vëndet e tribalve antik, që kanë qënë etnikisht ilir apo trak. Kroatët nga nga tjetër, marrin shpesh emrin e dalmatve të vjetër, ndonjëherë edhe të ilirve. Fat i tillë, pra të përcaktohesh nga autorët bizantin me emra të popujve antik, nuk është përdorur ama asnjëherë për shqiptarët.